Është identifikuar trupi i dekompozuar që u gjet pranë varezave në fshatin Zar të Konispolit. Trupi u gjet në bodrumin e xhamisë së Klojgjerit i ndarë në dy pjesë. Ishte analiza e ADN-s që vërtetoi se materiali kockor i përkiste 51 vjeçarit Adnan Jaupi nga Elbasani, i cili punonte bari. Sipas policisë së Sarandës, bari u humbi jetën nga shkaqe naturale. Trupi i gjetur i ndarë është coptuar nga kafshët egra. Nga qyria në trupin e dekompozuar nuk u konstatuan shenja goditjeje me mjete të forta apo plumbi. 51 vjeçari kishte rreth 3 muaj që ishte zhdukur. Denoncimi ishte bërë edhe nga familjarët e tij. Në fshatin Zar të Konispolit, banorët që e njihnin bariun kanë refuzuar të flasin para kamerave, por pohuan se 51 vjeçari kishte kohë që nuk punonte më si bari. Muajt e fundit ai punonte aty ku e paguanin me ditë. Adnan Jaupi flinte në bodrumin e xhamisë së Klojgjerit aty dhe ku trupi ju gjeti coptuar. Gjatë kërkimeve për materiale kockore nga grupi hetimor, u gjetën edhe sende vetjake, si veshmbathje dhe batanie, çka vërteton se bodrumin ai e kishte kthyer në një vend strehimi. Disa banor të fshatit Zar i than News 24 jashtë kamerës se bariun e kishin parë në shumë raste në gjendje të dhëur dhe se të hollat që fitonte duke punuar i shpenzonte për pije alkolike.